Sot në orë 20:45 në stadiumin Air Albania do të luhet ndeshja Shqipëri-Republika Çeke, ku sigurisht për gjithë qytetarët shqiptarë është një nga emocionet më të jashtëzakonshme, aq më tepër kur presim që kombëtarja shqiptare të jap maksimumin e saj dhe një rezultat për ta çuar në fazën tjetër të kualifikimeve për Euro 2024. Prej orës 17 sekundër jemi informuar edhe nga njoftimi i policisë së shtetit, ka nisur kështu masat ndërmarra janë rreth 2300 efektivt policisë cilët angazhohen pikërisht për mbarvajtjen e kësaj ndeshje. Megjithatë, drejt për drejt në emocionet para nisjes kësaj sfide, ne do të jemi në komunikim me Olsi Karagjozi, i cili do të na jap kështu detajet edhe të ndoshta tifozve. Olsi, të përshëndes, duket që tashmë bulevardi po mbushet me tifoz, të cilët mbajnë në duar flamurit kuqezi. Përshëndetje Matilda, është e vërtet tifozët kuqezi në këto momente po kalojnë bulevardin dëshmor të kombit, një pjesë e madhe ka kaluar. Ka edhe një rëstë tiv. Një pjesë e madhe tifozve kanë kaluar për në stadiumin Air Albania Stadium, ku do të akomodohen kryesisht pra tifozët kuqezi në pjesën veriore të stadiumit, por edhe të shumë tifo grupet e tjera po drejtohen drejt stadiumit Air Albania Stadium. Do tjetja është, me sa po përjetojnë dhe në këto momente, është një atmosferë fantastike, një atmosferë elektrizuar, sigurisht ka dhe nga këta njerës të cilët nuk i përmbajnë do të emocionet, por gjithë se si duhen kuptuar, pasi është një ditë shumë e veçantë për të gjithë shqiptarët, do tjenë 22.000 po thuaj si zemra kuqezi në stadiumin e Rëdbenja, milionat të tjerë në troje tona, por edhe jashtë trojeve tona do tjetë një mbrëmje fantastike. Gjithçka me sa duket është gati, ju thatë që mbi 2.000 forca policie... Mbi 2.000 forca policie janë angazhuar për të ruajtur sigurinë dhe qetësinë përreth stadiumit, por rreth 600 steward do të jenë të angazhuar në pjesën brenda perimetrit të stadiumit, pasi siç e dim, UEFA ka rregulla të rrepta për këto lloj evenimentesh, nuk lejon pjesëmarrje të forcave të sigurisë vetëm në raste pjesëmarrje të forcave të policisë, por vetëm në raste ekstreme lejojnë ata që të futen në stadium dhe të marrin masat e duhura. Gjithsesi, un po shikoj grumbuj të veçuar tashmë tifozësh, pasi pjesa më e madhe, pjesa më elektrizuese e tifozëve sa po kaloi këtu në pjesën përballë kryeministrisë për të dalë më pas te pjesa e rrugës së radio televizionit shqiptar dhe për të drejtuar më pas tek stadiumi Air Albania. Policia ka njoftuar në fakt që është e mira që tifozët të fillojnë të hyjnë në stadium që prej orës 17 për të mos krijuar radhë dhe rëmuj, por gjithsesi unë situatën e shikoj shumë të qetë. Ndoshta gjithçka sot do të shkojë mirë pasi edhe masat e sigurisë kanë qenë shumë të shumë fishuara, shumë të ashpra këtë herë dhe ndoshta për herë të parë pas shumë kohësh do të jetë një atmosferë tjetër, pa fishek zjarr, pa flakadan dhe pa ndërprerje të sfidës. Kujtoj që në sfidën e kaluar me Poloninë u hodhën shumë flakadan në fush, çka detyroi dhe UEFA të dënonte Federatën Shqiptare të Futbollit me 45.000 euro gjop, por dhe me një paralajmërim për mbylljen e stadiumit, ndërsa situata të tilla janë përsëritur edhe më parë, pothuajse në çdo ndeshje të kombëtarëve shqiptare, por gjithashtu edhe në sfida derbi. Të shpresojmë që këtë herë forcat e sigurisë, por dhe stewardët të kenë marrë masat e duhura, që gjithçka të shkojë sipas parashikimeve. Kaq për sa i përket pjesës së sigurisë, ndërsa për sa i përket pjesës sportive, dua të them që trajneri Silvinho i ka idet shumë të qarta për skuadrën që do të hedhë sonde në fushën e lojës. Është një formacion pothuajse identik me atë të përpara disa ditëve, përpara rreth një muaj në Republikën Çeke, me ndryshimin e vetëm që në mbrojtje do të luajë Ajeti në vend të Ismailit të dëmtuar dhe pjesa tjetër e skuadrës do të jetë pothuajse ajo. Do të luajë me informacion 4-3-3 të konfirmuar në krahët e mbrojtjes, do të jenë Hysaj edhe Mita, Gjimshiti dhe Ajeti në qendër të mbrojtjes, Bajrami, Hasani dhe Ramadani në mesfush dhe gjithashtu në pjesën e avancuar në krahët e sulmit do të luajnë Seferi në krahun e majtë dhe Asani në krahun e djathtë me Cikalleshin qendër sulmues. Kujtoj që i dëmtuari vetëm për këtë sfidë, i cili do të qëndrojë në tribunë, do të jetë Armando Broja. Po, edhe sigurisht që do të kam përshtypjen që do të kemi në port Berishën në këtë debutim.
Po, të gjitha informacionet na bëjnë të besojmë që do të jetë Berisha në port titular, edhe pse Strakosha, Thomas Strakosha, portierit Brentford, u aktivizua titular në sfidën me Polonin, po kujtoj që ajo ishte një zgjedhje detyruar nga ana e trajnerit Silvinho, i cili nuk ishte mundësi të aktivizonte Berishën për shkak të një problemi intestinal me sistemin aparatit tretës dhe u aktivizua pra titular Thomas Strakosha, që nga minuta e parë gjithsesi mendohet që t'i rikthehet zgjedhjes fillestare, trajneri Silvinho, i cili beson shumë tek të dy portierët, është në dilemë të madhe në fakt zgjedhja për portën, por gjithsesi është zgjidhur ndoshta edhe kjo dilemë pasi në stërvitjet e fundit është parë që Berisha është aktivizuar pra me skuadrën e titullarëve të atyre që presupozohet të luajnë sot që nga minuta e parë. Gjithsesi kjo është një zgjedhje e cila ndoshta nuk do të peshoj shumë pasi po flasim për dy portierë të cilët janë aktivizuar shumë pak gjatë kohëve të fundit, janë të dy pothuajse në të njëjtin nivel, portierë shumë të mirë, por gjithsesi kanë shumë pak minuta që të dy. Kujtoj që në ndeshjen e fundit gjithsesi Strakosha debutoi në Premier League me fanellën e Brentford, pavarësisht një disfate në fushën e Manchester United, por gjithashtu edhe Berisha ka filluar të fitojë minutat e tij në Serie A pas largimin nga skuadra e Torinos. Dhe teksa ne bëjmë një vëzhgim të asaj çfarë mund të rezervojë edhe sa kompakte mund të jetë ekipi kuqezi sonte, jo më pak në fakt dhe nuk duhet neglizhuar fakti se Çekia nga ana tjetër ka lojtarë mjaft të fortë dhe që do duhet ndoshta ne tregojmë forcën tonë sportive dhe të kemi një pressing të lartë në mënyrë që të avancojmë, të shënojmë, po pse jo të ruajmë edhe kuota të mos pësojmë gol. Çfarë mund të themi për ekipin çek? Duket se ata e kërkojnë me ngulm, po themi fitoren sonte. Sigurisht që edhe ne me ngulme kërkojmë fitoren, gjithsesi skuadra në mendimin tim që do të tregohet me zgjuar do të arritë të fitojë, të marrë një tre pikësh, por kam dëgjuar komente të shumta gjatë ditëve të fundit, qoftë edhe po themi të lojtarëve kuqezin, të cilët janë shumë optimist për këtë sfidë dhe bëjnë mirë që janë optimist, por dua të kujtoj që Çekia është nga skuadrat e cila nuk ka munguar asnjëherë në një kampionat evropian që pas viteve që pas rrëzimit të murit të Berlinit, pra pas përbërjes së Çekoslovakisë, është një skuadër e cila është shumë e fortë në aspektin fizik. Kam lexuar gjatë ditëve të fundit media çeke, të cilat kanë kërkuar më shumë vëmendje ndaj kundërshtarit, ndaj Shqipërisë, pasi kujtoj që në sfidën e parë, le të themi në një farë mënyrë na ignoruan, duke mos u thelluar mirë në formën e Shqipërisë, duke u bazuar vetëm në perceptimin e asaj çfarë përfaqësonte Shqipëria si flamur, po themi si kombëtare, si histori, por tashmë historia ndryshon. Çekia na ka studiuar dhe na ka studiuar shumë mirë. Unë mendoj dhe kam lexuar në mediat çeke këto ditë që masat kryesore trajneri Silhavi do t'i marr pikërisht nga lojtarëve të cilët mund të finalizojnë nga jarzonës: Asani, Bajrami, kujtoj gjithashtu ndoshta edhe ndonjë lojtar tjetër i cili ka arritur të shënojë gol nga jarzonës, edhe Aslani gjithashtu në ishujt faroe golin e dytë, dhe do të jetë shumë e vështirë pasi në qoftë se arrin kombëtarja çeke ti bllokoj këta tre katër lojtar të cilët tentojnë të godasin nga jarzonës, atëherë mund të bëhet shumë e vështirë dhe trajneri Silvinho duhet me duhe mos të kërkojë zgjidhje të tjera. Maja e sulmit Cikalleshi është disi jo produktiv gjatë kohëve të fundit, alternativa të shumta në sulm cilësore nuk është se kemi në majën e sulmit, dhe ndoshta kjo ndeshje do të jetë disi më e vështirë se sa ajo e Pragës, do të jetë sigurisht më e vështirë se sa ajo e Pragës, pasi t'jeni të sigurt që kundërshtarët na kanë studiuar. Në krahun tjetër ata kanë 3-4 lojtarë të cilët janë bërthama e skuadrës e kombëtarës Republikës Çeke, të cilët aktivizohen në kampionate nga më të fortët, kanë një fazë mbrojtje shumë të mirë, shumë të organizuar dhe do të jetë sot shumë e vështirë. Parashikimet optimiste 2 apo 3-0 janë në këndvështrimin tim ndoshta shumë të egzageruara. Okay, gjithsesi do duhet ta shohim në përfundim të kësaj ndeshje. Olsi, gjithsesi, ndalemi pak tani tek surprizat, cilat të paktën thuhet se janë rezervuar për këtë mbrëmje, për paranisjes sfidës së madhe Shqipëri-Çeki, ku në fakt gjithë vëmendja dhe dëshira e madhe do të jetë pikërisht në debutimin që do të ketë ekipi ynë kombëtar për të kaluar më pas, për të patur një mundësi, një shans për në fazën kualifikuese.
për të bërë një përmbledhje të grupit ton, të grupit eliminator, Shqipëria renditet në vendin e parë, por me një ndeshje më shumë se Republika Çeke, pra me 10 pikë, ndjek Çekia dhe Moldavia me 8, më pas Polonia me 6. Polonia mbrëmjen e sotme në të njëjtin orar do të luajë në transfertën e vështirë të ishujve Faroe. Të gjithë e dimë se sa e vështirë është që të luash në atë fushë, në fushë me barë sintetik, në fushë me lojtar, të cilët japin maksimumin, por gjithsesi për të fokusuar te ndeshja jonë, një fitore mundshme ndoshta do të ishte pothuajse një hap shumë i madh drejt Gjermani 2024. Për sa i përket organizimit dhe surprizave që mund të ketë ditën e sotme në fushën e në stadiumin Erol Benja, 22.000 të pranishëm do të jenë të ndarë në disa tifozëri të ndryshme. Kujtoj që tifozët kuqezi janë një prej tifozërive më të flakta, por kemi gjithashtu edhe plisat e Prishtinës, kemi gjithashtu edhe zhvercerat e Shkupit, kemi nuk dua të haroj këtu ballistët e Tetovës, janë shumë absolutisht shumë të flakt. Ja dhe një tifoz me Jasir Hasanin. Jasir Hasanin në fakt ka krijuar shumë fansa që pas largimit të tij, si për ironinë në Korenë e Jugut, pasi kur ishte pjesë e kampionatit shqiptar, ishte pak i preferuar nga trajneri Eduardo Reja, por Silvinho e ka sjellë në vëmend. Gjithsesi për të fokusuar pak te atmosfera e ndeshjes sot, pra do të ketë shumë tifo grupe të cilët besoj që do të krijojnë një atmosferë elektrizuese, por nuk duhet ta harojmë, nuk duhet na kapi euforia, po themi, pasi në lojtarët kundërshtar janë të mësuar me të tilla atmosfera, kanë në kampionatin e tyre derbi shumë të zjartë. Këto ngjarje, po themi, në thonjza, nëse mund të quajmë ngjarje, janë normale për një lojtar profesionist, dhe ndoshta kjo euforia e tepërt ndoshta dhe mund të na dëmtojë dhe mund të kthehet në presion për kombëtarin e trajnerit Silvinho, i cili ka treguar gjithsesi që dita mbaj këtë skuadër me këmbën në tokë, dhe në mendimin tim, në këndvështrimin tim, kjo është një siguri shumë e madhe për kombëtarin shqiptar dhe po themi ajo hapi madh që ka bërë Silvinho me këtë skuadër, që ka arritur ta mbajë larg skuadrën nga ambienti, nga entuziazmi, nga euforia që i rrethon, dhe e ka transformuar me pak lëvizje në një skuadër shumë profesioniste dhe në një skuadër vrase, në një skuadër të ftohtë, e cila feston vetëm kur arbitri bie bilbilit në vërshëllë në fund të ndeshjes dhe jo më përpara. Po, e qartë. Mirë, megjithatë Olsi, duket se edhe pas shpinës tënde kanë nisur tifozët të drejtohen pikërisht stadiumit Arena Kombëtare për të përjetuar emocionet e kësaj ndeshje. Nga ana tjetër besoj mendimin jemi ende në kohë, japim disa mesazhe sipas rregullave që janë vendosur. Po. Mendimin e operatorit tim Ilir Toska, unë dua të bëj dhe një panoramim të situatës. Në krahun tim të majt apo vin një grup tifozësh për të krijuar dhe ju një ide aty në studio që se çfarë feri në thonjza do të mund të marrësh një opinion të tyre. Kemi sot në Arenën Kombëtare, gjithashtu unë dua. Po. Sa do fitojmë? Sa do fitojmë? 2-1. 3-1. Duket entuziazmi Olsi i tifozëve. 20 marrë ndeshe, gole e baja si Hasan. Nga po vjen? Nga Malisheva. Nga Malisheva? Po. Ka qenë po themi i lodhshëm ky udhëtim deri në Shqipëri apo ja ka vlerë? Jo, ja vlen, ja vlen, nuk është i lodhshëm fare. Ky gjinjë, ky është Galbasan e vëlla. O çun kurv. Atë ka dofsh Shqipëri. Duhet na falni për këto, duhet ta kuptojmë që edhe tifozët emocionet me sa duhet. Kan konsumuar sasi të mëdha alkooli, gjithsesi po. Olsi, po zoti, kam një zotri këtu i cili do të flas, po. Nga jeni? Nga Kumanova. Nga Kumanova? Po. Tifozi i Shqipërisë prej shumë vitesh. Bëjmë mbështetje, po, ku ekipit kombëtar, po, si gjithë. Të të bëj një pyetje, ka qenë shumë e vështirë për ta siguruar një bilet pasi ka pasur probleme shumë të mëdha. Ishte shumë krizë, ishte shumë kohë e shkurtër, po e kishim disa miq këtu nga Shqipëria dhe ata ne siguruan biletën. Nuk e pas probleme. Po, jo. Është era e parë që vjen në stadium për ta ndjekur Shqipërinë? Era e parë, po. Ke emocione? Ishte, po, ishte sigurisht, po, patjetër. Sa vjeç je? 57. 57 vite për të ardhur për të parë kombëtarin shqiptare. E kam shok këtu, është ki kjo është edhe trajner futbolli, ka qef edhe më shumë se unë futbollin, po unë vetë thjesht për kështu për si kombëtare ta përcjell mirë. Po mirë, un po të them diçka që në kombëtaren ton, timen dhe tuaj mbash, kemi edhe shumë nga Maqedonia Veriut shqiptar. Kumanova që luajnë është Taulant, Seferi. Nga zona jonë është, nga qyteti jonë që është Taulant Seferi. Edhe janë edhe disa, edhe nga Shkupi, nga gjitha djetë, nga Tetova, po jesi Resani, po, nga Kosova. Kombëtaren e kemi gjithë kombëtare, e ke parasysh, po shpresoj. Kjo te fundit, është kombëtarja më mirë që ti ke? Absolutisht, normalisht. Për kombëtareve nuk kemi dyshime në ta. Një mesazh për gjithë
tifozët e shqiptarët. Po tani shqiptarët vlerat tona duhet i mbështesim, duhet i asë qofshin sportive, qofshin kulturore, qofshin. Jemi që to jemi, duhet ta mbështesim kët nivel tonin që e kemi, apo thonë, edhe ta kultivojmë edhe më shumë, apo thonë. Faleminderit edhe. Vetëm ju, faleminderit. Mirpafsh. Olsi, në fakt mesazhet janë. Kishte një opinion një tifozi normal? Po. Janë shumë të bukura mesazhet që vijnë nga tifozeria, sigurisht emocionet vërtet janë të jashtëzakonshme dhe secili i tregon ato në forma të ndryshme, për fat keq shpesh herë duke thyer dhe etikën e komunikimit. Jemi transmetim live dhe nuk është mirë që për asnjëri në fakt të dëgjojmë, për përkundrazi duhet të tregojmë maturie dhe një duart rokitje mes fjalëve të bukura. Por Olsi, një detaj që përmendë pak më herët, për shkak të entuziazmit, dëshirës, euforisë së madhe për të ndjekur emocionet e këtij debutimi, e kësaj ndeshje që mund të jetë historike, pse jo, në këtë mbrëmje, nga ana tjetër, qytetarët apo tifozeria ka konsumuar alkol. Çka ndonjëherë bën të pamundur të menaxhosh situatën, kur dim që UEFA ka rregulla strikte për këtë ndeshje edhe penalitetet që mund të vinë nëse do eskalojë situata mes tifozerisë. Shiko, alkoli është një pije, konsumohet zakonisht për para sfidave të tila në çdo vend të Europës, por e rëndësishme është që këtë herë të kemi marrë një mesazh shumë të rëndësishëm për të mos hedhur sende në fush, për të mos shpalosur banderola me sfonde raciste, edhe pse ndoshta shumë prej tyre nuk kanë sfond racist, janë thjesht me sfond patriotike dhe nuk ju pëlqejnë ndoshta fqinjve tanë. Gjithsesi, këto janë rregullat e UEFA-s, ne duhet i respektojmë të gjithë. Sot është shumë e rëndësishme, jemi të monitoruar nga UEFA dhe është shumë e rëndësishme, pra siç e thash, që të respektojmë rregullat, pasi një dënim i mundshëm mund të na dëmtojë shumë. Kujtoj që kemi edhe një ndeshje për të luajtur në stadiumin ton, ndeshjen e fundit të këtyre eliminatorëve në shtëpi me ishull Faraoj, që mund të rezultojë vendimtare dhe do të ishte katastrofike nëse do ta luanim atë sfidë pa tifoz. Gjithashtu duhet të japim një mesazh edhe për botën ndërkombëtare, për të gjithë ata që na shikojnë, që ne shqiptarët nuk jemi njerëzit, po themi, në thonjza të dhunës, të kaosit të krijuar në stadiume. Këto le t'i bëjnë huliganët e shteteve tjera. Ne jemi njerëz të civilizuar që duhet të respektojmë kundërshtarin dhe duhet të mbështesim sa më fort dhe sa më fuqishëm skuadrën tonë. Ky është mesazhi i rëndësishëm që duhet të japim. Tifogrupet kryesore kanë respektuar shpesh herë gjë të tillë, por ndoshta është ajo që thatë ju, konsumi i tepërt i alkoolit, euforia e tepërt, po themi entuziazmi, adrenalina bën që të kalojmë ato caqet. Por gjithsesi janë të kuptueshme të gjitha këto sjellje në një sfidë të tillë, e cila konsiderohet edhe si finale për shqiptarët, pasi futbolli në vendin tonë rrallëherë arrin në nivele të tilla dhe duhet i kuptojmë të gjithë, por duhet të respektojmë dhe ato normat e qytetarisë dhe të edukatës, të civilizimit, të kulturës në fundit, pasi është shumë e rëndësishme dhe kjo. Futbolli është edhe mesazh për te lojës, për te sportit që zhvillojnë heronjë tanë në fushën e blerët. Duke shpresuar shumë, Olsi, se kjo mbrëmje do të shijohet mes emocioneve, dëshirës madhe për të mbështetur kombëtaren dhe gjithë djemtë e kombëtares shqiptare, nga ana tjetër të mos shoqërohet me incidente, një gjë është e sigurt, besoj që të gjithë shqiptarët në çdo cep të Shqipërisë, por jo vetëm, kudo ndodhen në botë, cilës e kanë pamundur të jenë pjesë në stadiumin Arena Kombëtare për të shijuar këtë ndeshje, nga brohërimat do të jemi të ngjirur. Kjo është pak, por e sigurt, por me rëndësi sikundër e theksove është që të gjithë bashkë le të përçojmë mesazhin se sporti është ai që na bashkon, ai që mes duart rokitjeve dhe brohërimave entuziaste, ne mund t'ja dalim. Faleminderit shumë për këtë komunikim, Olsi.